Përpos qytetarëve të cilët përmes reagimeve të ndryshme kanë shprehur kundërshtimet e tyre rreth ndërtesës kolektive që po ndërtohet afër xhamisë në Çair, kundër këtij ndërtimi kanë qenë edhe këshilltarët opozitar në komunën e Çairit. Këshilltarja e pavarur në këtë komunë Nafie Selmani deklaroi për Klan Maqedonisë në seancën e fundit të këshillit të komunës ka kërkuar që rindi i ditës të plotësohet me një pikë propozim vendim për suspendim të zbatimit të planit të detajuar urbanistik për një pjesë të blokut urban, më saktësisht për objektin nënkatësh kolektiv afër xhamis. Megjithatë, nuk është pranuar që as të diskutohet në lidhje me këtë çështje. Në propozimin tim, kryetari i këshillit të komunës e nxori në votim dhe për habin time dhe çudin time edhe më të madhe, të gjithë këshilltarët e BDI-s votuan kundër futjes apo plotësimit të rendit ditës, i cili kishte vetëm një qëllim të diskutohet rreth mundësisë për suspendim të zbatimit të planit të detajuar urbanistik për një pjesë të blokut dhe si që thash për objektin afër xhamisë, gjë e cila parashikohet në ligjin për planifikim hapsinor dhe është e rregulluar si mundësi atëherë kur preket interesi dhe publik, një mundësi që mund ta anulon një gjë të këtill. Ndërko kjo çështje është ngritur edhe në qytetin e Shkupit, këshilltari Aleancës për Shqiptarët Bujare Abazi javë më parë në seancë për pyetje këshilltarësh ka parashtruar pyetje se cili është roli i qytetit të Shkupit në lidhje me këtë ndërtim, duke pasur parasysh se bëhet fjalë për hapësirë shumë të vogël dhe në afërsi të objektit fetar. Përgjigja që ka marrë me shkrim nga qyteti i Shkupit është se qyteti i Shkupit sipas ligjit për ndërtim në procedurat për miratim të ndërtimit merr pjesë gjatë për llogaritjes së kompenzimit për rregullimin e tokës ndërtimore. Kujtojmë se në Çair në parcelën pranë xhamisë planifikohet të ndërtohet një ndërtesë kolektive nëntë katësh. Nga komuna thonë se i gjithë procesi është në përputhshmëri të plot me dispozitat ligjore, gjithsesi ligjin për planifikim urbanistik dhe çdo pengesë dhe ndryshimi planit e vendos komunën e Çairit në pozitë ku mund të penalizohet nga investitori.